Kjo është kisha Shën Pjetret, apo ndryshe në popull njëhet si kisha Keqe, Kabasht, Korishës, komuna Prizrenit. Dekin më këllia. Që fa një që të gajtë. Në këllushka. Tu më sigur jo këndo një varë. Si pas gojdanave thuhet që murgu shqiptar Shën Pjetri, për të qëndruar sa më afër me Perëndin, këtë monument kulti ndërtoi në një shpellë guri në malet e larta të Kabashit. Ti si më shkam un burr. Ti ke pa vëdi. Sa kanë më të frek të ufarta. Ja,
thinking of